Përshëndetje të dashurmi dhe mirësert në emisionin Aventura dhe Juli. Po ju flas drejt për drejt nga studioja e sotme, këtu ku fjetë të mbrëm sepse na zuri nata. Sot është dita e 19 e udhëtimit nga Qafbota deri në Vermosh. Dhe na zuri nata në fshatin Glav, do na kështezën më përpara, po eca, eca, në shi, ec, ec. Dhe më zuri nata në fshatin Glav dhe u futa në një vënd që ka kasht, ka disa dhoma, por në çdo dhomë ka kasht, dhe vetëm kasht. Zgjodha këtë dhomë sepse kishte më pak kasht rrugës dhe mora tre bloqe nga të kashtës dhe i vura këtu poshtë dhe shtrova çadrën e kampingut në to dhe fjeta në to. Kjo ishte dhoma ime për sot, për mbrëm natën. Ja ku kam shturuar, kjo është pjesa e sleeping bagut, e asaj batanjes me zinxhir, e vura këtu sepse ishte qull, qull, edhe sleeping bagu ishte i lagur në njëra nga fillimi në fund, nga që e rrotullon kështu, ishte lagur në njëra anë, ishte nga fillimi në fund i lagur. Në anën këtej kam vënë bluzën time, e cila nuk është tharë, opa bo, së është tharë. Edhe kam ngelur me të vetmet rroba që fjeta, të cilat kanë qenë të thata. Sepse edhe pantallonat që vesha tani, se këto pantallona nuk fusin ujë, kurse ato me ngjyrë i mbaj vetëm për të fjetur, ato që janë me ngjyra. Edhe këto janë lagura tani, çorape të thara kam, këpucët janë pak të lagura, por bluzat të tjera nuk kam, vetëm këtë bluzën që kam brenda këtu, këtë manushaqen, edhe këtë që kam veshur. Sot është dita e 19, shikoni këtu ç'bën. Kasht, doja të flij atë kasht, po thash do më dal në një gjarr për thash. Kur filluar nata në kërcenin mit, filluar mit, opa, opa, jasha, jasha, kërcenin, atje, hidhu mit, vërdal, u tërmë nga qikë, po dhe shani, minja, nata, zdo, minja, zdo, minja, o më hanë veshin, tash, edhe me zi fjeta. Është dita e 19 e ullëtimi, do më dhe në kanë kaluar 18 ditë ullëtim. Si pas planifikimi tim, ullëtimi nga Qafbota deri në Vermosh, do bëhet për 90 ditë, dhe 18 është 9-2-18, kështu që është 20% e ullëtimit, pra kemi bërë një të pestën e udhëtimit nga Qafbota në Glav që jemi tani. Dhe kemi dhe 4 të 5 atakoma. Nëse kemi vuajtur tani, imagjino ç'do bëhet 4 fishi, 5 fishi, do nga një do bëhet 5. Dhe kemi gjithatë rrugë nga këtu, do ikim lart derisa dalim në Vermosh. Kemi pra 90 ditë udhëtim, kemi bërë një të 5-ën, 18. Jam shumë i gëzuar që jemi akoma gjallë mbi të gjitha, se ç'nuk ka ndalë, ç'nuk kemi parë, jo po me uqër, atje me historitë e uqërve, jo po me njerëz, edhe njerëzit, man, me uri, pa uj, pa buk, me shi, me djel, edhe djeli shumë të bënkesh, ku më bëri diku në Palavli atje, po, nese, këtu jemi, nisemi sot, në udhëtimin ton të paparë, buka kam baruar, Uj kemi, po më thana që nga këtu deri në qytetin e Radhës, që është Berati, se ikëm ca rrugë që dalim Berat. Jo rrugë s'ka, po nuk ka as dyqane. Pra mund vetëm në një shtëpi, të trokas, të them, vim ne çik buk, tu japim 500 lekë, po dyqane në mënyrën siç i dim ne, të vetë të marr blej sardele, no, që i thon. Nuk ka. Kështu që do japim si do japim. Ja këtu poshtë, shikoj kam varur këto gjitha, nuk kam varur vetëm atë, kam varur dhe bluzën, kam lënë dhe çantën tim e poshtë këtu me çantën e çadrës kampingut. Edhe shkopi im këtu, të shkopin e kam që në Shushic. E kam marrë këtë shkopin, e mora, edhe kur e mora unë ishte me maj, çupë. Kurse tani i ka ikur maja, i është hëngur, ja që të shkurtua rreth 10 cm a shkurtua. Mirë, do bëjmë gati dhe do nisemi për udhëtimin e sotëm në fshatrat e panjohur mbi Glav. I Glav you. Rrugës për të ikur takuam zotin Petrit. Përshëndetje. Përshëndetje. Me se merreni? Punë shteti po ai. Punë shteti. Teknik tek televizioni shtetëror. Edhe kështu jam mbrojt sa baktit mia, punë lirë. Edhe në punë private, do më. Edhe në punë private. Nga Glava? Si janë punë private, nga Glava. Po si është Glava? Glava është një fshatë me orgjitë lashtë. Është 20 km nga qyteti i Tepelenës, dhe po thoi se është i paras larkëmë dhe 25 nga qyteti i Beratit. Është një rrugë, një vend malore, 850 m me nivele dhejtë. Fshatë është braktisë, se kanë një ikullë. Sa banor ka tani? Po ta është një fshatë i mund këtë rreth
asek 50 banor, 60 banor. 50 në total? Po. Po dyqan, lokal? Dyqan jo s'ka këtu. Nuk ka. Po si ja bëni për buk, për oriz, për... Njerëzit vend lëvizin, jo në bus, ku mbet një pasar, jo në për qytetet, që lëvizin. Po ata i s'kan makina, apo porosisin? Po është një linjë fugoni. Që është, vjen. Ose porosisin. Kështu është fshati. Fshati është me rëgjën lasht, po infrastruktura, ka bërë që s'ka rrugë, këtë rrugë që shikon tje ka bërë Italia. Që një herë e një kohë. Që një herë e një kohë. Edhe kjo në aberatin për metë ka qenë rruga që mbate komplet jugull. E pa vendorë thare, s'ka vendorë. Po glavë në jugoslavisht do të thotë kokë. Kokë. Po në jugoslavishtin e vjetër, do të thotë kokë tani, po në jugoslavishtin e vjetër i thonë dhe kodrës, glavë. Faktikisht glava, glavaqë. Glava janë tri malit, po dashtu ma tani janë tre malit. Po të shikosh janë tre malit, dhe ato, greku thoshe tri avgat e glavës. Gjiktuar kishte qiev greku. Kupton? Dhe kur erbe luftoj të ato greku, të ka i malit, të kjanë antinat, të ka arduqja. Si shtë e kojnë parë, pa nejemi, moshë që kemi, ose me që pa dim. Erdi vetë duqja? Ka ardhë vetë ka drejtuar luftën, se në Kiqop, pa të ka i malit për ti, ja, është bërë luftë e italo-greke. Që në luftë e italo-greke. Erdi dhe këtu greku? Po, po. Këtu e kishte Italia. Italia këtu kishte bazën e saj. Me fjallë që këtu, këtu kishte gazermat, dhe dhe njerëzit e kishte shpërgullur, u jepte një farë shpërblimi dhe iknin këte, se i zonë luftë. Plesë u jepte hanin shqiptar, makarona, fshatar të orisë për qef, për qef. Pas kanë qenë të pasur? Jo, jo, hanin i jepte Italia, që pasur. Ka qenë italianet pasur që i jepte? Italian pasur që i jepnin. A këtë fshati pasur, që do bebi pasur i bif. To ka tas uj, as rru, as gjë për gjë. Këtu vetë bjellës e të korës, kre interes. Kre interes të. Bjellës kësham qepa që bete, është bërë njërë kohë, që në kohë në lej. U ta shpiq. Sa të bërës ti, të të mbash një muaj, dy kalbë të atër, pa interes. Por i një, ka këtu? Po, s'ka familje shumë. Nuk ka, 50 veta s'ka rini. Po, këtë s'ka s'ka familje. Në rreku. Faleminderit shumë. Që është ndërë. Ditë këndshme. Marë të shpër, zoti. Faleminderit. Ja dhe qenjat. Shesh. Sa të kësh, jetë? Ju jeni do më thënë i zoti Kasolles. Ky është i zoti Kasolles, që më mbajti sonte. Faleminderit, faleminderit. Njëri nga këta burrat që takova rrugës, më tha të kam parë televizor ta. Edhe filloj kërkon dhe në mundje ku të kam parë, ku të kam parë. Kur ke qënë Delvin, tha, ke takuar sa njerës. Edhe pasaj pasi unë njohëm, tha, po hajde tha të flësht e mua. Hajde të flësht e mua, i tha që jam për rrugë, të kësha fjetër mërëm, hajde dhe. Po mërëm, tha, së të kemi takuar, tha, që t'i Për një shkarp të shtrëmër, prishet i tërë soroj. Kështu i thonë, edhe mëftuan pak të më thanë, hajde për kafea, për të ngrëna, për kështu, edhe u thash, jo, faleminderit si do qoftë, sepse kemi rrugë. Ja, kjo rruga këtu, është rruga që ndahe. Andej, ikën për në fshatin Glav, që ishim ne, kurse këte ishim nga erdhëm ne dje, që ishte gjitha i vëndi atje. Edhe unisëm për sëri tani, më thaj burë që Berat ti është 25 km, që i thonë, po ti kësh me 4 km në orë, i thonë 11 orë, që i thonë, në qofë se ndalon 4 herë me na gjusëmore dhe 2 orë tjera 13 orë, që i thonë ora 10 tani, edhe 13, 23. Në orën 11 natës, qofë se eci dhe vetëm eci, jemi në Berat, sot. Po 11 orë janë shumë. Në qofë se nuk i bidot, do i bë 6 orë gjusëm sot, e 6 orë gjusëm nesër. Ose, 4 orë pa qerek sot, aqë nesër, e aqë pas nesër e për 3 ditë, jemi në Berat. Të shohëm rrugë kemi plot. Fshati Radhës është fshati Tërpan. Atje, ka mundësi të ketë dyqan, po ka mundësi dhe të mos ketë dyqan. Ngellet vetëm ta shikojmë drejt për drejt me syrin tonë.
kullarët me kasht, për të cilët na kish marr malli, me një gomë në krye. Kalova nga ky fshati që ka emrin Coraj, kishte 10 shtëpi, por nuk kishte asnjë dyqan që doja. Ka këtë vendin këtu, ku lopët dhe kuajt mund të pinë ujë direkt në anë të rrugës. Teknologji, jo shaka. Kime rrugës dhe ja ku shikojmë një fshat tjetër, në majtë një kodrës, diku atje për para shikojmë përsëri fshat, e diku në fund atje shikojmë një rrugë e cila është me gjërë majtas e sa djathas. Kështu që mendoj se rruga për të vazhduar është majtas. Dyqan nuk shikojnë asnjë vend. Dhe mua dhe këta, në azuri shiu. Erdha në fshatin Muçaj, një fshat me shumë pak shtëpi, ku më than nuk ka as dyqan, as lokal, as gjë. Filloj shiu, dhe u futa në një stre, të një godine e cila gjysma ande e ka rënë, gjysma mund të bjerë dhe tani, as njëherë si dihet, dhe e ka mëndjen. Edhe fshati radhës tërpan, duke parë në atë pak përqind bateri që ka me vete, thoshte është 9.8 km, është 10 km largë. Po ta shikosh me sy këshu në hartë duket 4-5 km, po nga që është, në base me këthesa nuk e di sepse është 10 km. Pra, 2 ore gjysë me cje normale, 3 ore pak për mua. Përse që të shkosh atje dhe të gjesh një dyqan të marrësh gjëra sepse dhe po të gatuaj kam oriz me vetë edhe oriz qeto nuk hajtë. Dhe e ca bukë, ca gjëra tjera. Është 2 ore gjysë. Makina rrugës dhe për të bërë autostop po të doja që sipi unë makinë po dhe po të doja që më kaloj në mendje njërë tash, po sikur të hepi qik makinë tash, 10 km, 10 km, s'ka makina, heq kokër makinë, asgjë. Do kenoj makinë atje, po ka një kur që një gjashtë më njëzit, si që ke njerëzit për punë, ata që kanë punë. Edhe, kaq, do rri këtu do presa të maroj shiu, bie shivut, në shiu nuk dalë, vetëm po mëzuri rrugës, po të nisem të zë rrugës, se kjo është bluza e fundit, bashkë me këtë që kam të thatë. Që është tharë, se ndryshë ngelemi në shi, edhe si t'ja bëjmë, se muremi ne, e kush nga bëjë hizmet, pas taj kush nga ruaj, se vetëm jam, t'isha me nëjë tjetër në ullim, hajde, do thosha një sëmur, një ishëruar, do e gjëjmë. Po, dersa jam vetëm, në shi nuk dalë, do rri këtu, janë këtë fundin këtu. 10 km për në fshatin, tërpan. Ja dhe shiu, bje shi, këto janë shtëpit e fshatit Muçaj, 4 shtëpi. Lokal nuk ka, dyqan nuk ka. Godinat të vjetra vetëm edhe andej është rruga nga do ikim ne. Këtu brenda është vendi ku kam vënë çantën time, të rritë derisa të pushoj shiu, ose të paktën të rallohet pak, se kemi gjithë atë rrugë dhe duhet të shkoj në tërpan sot. Nesër, po e bëra dotë. Derin berat, po se bëra pas nesër, varet nga koha, varet nga shumë gjëra. Shiu vazhdon të bjerë. Unë isa unë se së më rrihi, ndërkoj që internet i thoshte Muçaj, fshati, këtu tabela thot Rehov. Nuk e di, e ca pak, por më ka marrë uria. Dhe dua të futem, do futem prap, qëtepi, do bëja të orizin që kam. Ska dhe drut dhe thata. Po dhe pa buk, nuk levizit, është të pak të në 3 orë dheri atje. Dhe me thëmë dhe me zërë darka, po pa o shqim. Nuk levizit, do shikoj mos ka në ndras atje. Brënda po ka, do ulem nga tuaj. Këtu pushoj shiu, po ta shikoni atje për para drejt, është i gjithi shi, i cili dal nga dal, mbase vjen dhe nga ana jon, mbase nuk vjen, nuk i dihet. Për momenti po bie në atë luginën atje dhe po bie shumë, shumë fare, po mbytet. Nuk e bëj dot për 3 orë tërpanin. Ja gjithë të malorin që po shikoni për para hipa, edhe ka akoma malore deri lartë. Këto dy ditë ka qenë malore në përgjithësi. A jam lodhë, për 2 ore gjysmë, tërpanin nuk bëhet. Plus, që ka dyqan, thot këta, pa... Kushe di se shka dyqani brënda?
biskota besoj vetëm. Filloj dhe shiu. Sa erë të mirë që mban kjo lule. Pse vallë s'ka parfum që të mbaj erë të tillë? Po mbajnë të gjithë parfumet e racit. I ram shkurt këtu, do dalim poshtë rrugë, sepse i binte rreth rrotull andaj. Edhe thashë të bje sa më shkurt, aq më mirë, aq më shpejt në fshatin e radhës, aq më para do ha buk. Ka vajtur muhavetit e buka, imagjino. Në 2019, ku njerëzit po venë në hën, ose të pak të në këshu thonë, ne kemi mëndin si të ecim të fshati radhës. Këto janë hale. Ik e ik, e hitë gjikundi prap rrugve jemi. Ik e ik, imagino më të kënë asë dyqan atë atje. Të vete në fshat, edhe më thonë s'ka dyqan, hitë që kanë myllur, kanë ikur atë zotët. Ja, këte erda gjithë kjo rruga hip lartë e poshtë, ishim lartë erdën poshtë. Unë me shkop në dorë, rrugës për në fshatin e radhës, jo dhe emrin e harrova. Gati, 3, 1, dëpsi, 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 lala, dëpsi, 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 këtë dhe njerë. Oh, yeah, yes, yes, dëpsi, dëpsi, dëp, lala, dëpsi, dëpsi, prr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 
O, që më shohin sy të shkretit. Faleminderit. Ngarkuar dhe disipuna ime, eh? Erdhëm në fshatin Tërpan. Ja dhe qëndra e fshatit, mbushur me popullsi vendase. Që kemi? A dhe... Atje, kemi dy qani... Pastaj mbaron, a gjështë e gjitha. Andaj duhet t'ikim ne pastaj. Ky është dy qani. Është mbyllur. Njeri anash nuk ka. Ua... Jo vetëm dyqan, po që ka dhe lokal, se ka dhe tavolinat brënda. Edhe gjërat i ka atje majtas. Ua shna laktu. Ua e zi. Ulem atje do i pres, deri nesër sa të vinë, se njëherë do vinë dhe ata. Numër telefoni këtu s'ka. Ja, këtu më keni mua. E ka në mjullur mirë, se mos futët njeri. O, ulemi. O, e zi. E do presëm këtu deri sa të vinë. Mirë jemi këtu, shus na futet. Na në të rrugës jemi, bëjmë se hirë, kalon njeri. Ska kaluar asë një makinë sot, asë një, asë një, asë një, asë një, asë një. Oj, ziu, se që më duhet dhe mua nga këtu anë nuk e di, se që më duhet dhe mua këtej. Hipe, ikë, hajde, ku do vemi, hajde, dalim nga kjo rruga, e pash në harta. Në harta duke me rrugë portokalli. Në hartat e Google-it. Me rrugë portokalli është një lloj si rruga që është në jug. Rruga e Bregdetit. Edhe thashë, jetë mirë, thashë, është truar, do ketë fshatra, do ketë gjëra. O ketë për të ngrënë, për të pirë. Tu gjën ka për gjuna. E gjeta të zotin e lokalit, e dyqanit, vajta morë ca gjëra, disa gjëra, hëngra, piva, jam në rregull tani, dhe jam ulur tek shkolla nëntëvjeçare e pi Tërpanit. Dhe thash, do futem brenda thash, mirë, ka... Që nuk ka këtu brenda, ka prizë për elektricitet, ka banjë, ka vënd për të fjetur ngrohtësim, base, edhe do futem thash, i rash vërdal, su futa do të kanë mbyllur me kangjela gjdo dritare rrëth rrotull, vetëm katë i dytë është pa kangjela, po në katë i dytë, nuk hipi dot. Mendova njëherë të ulja flamurin atje, është një flamur atje. E të mirja litarin që të hipja në katë dytë, se ishte i vetëmi litar që mund të gjëja, po s'ma bëri zemra të ulja flamurin e Shqipërisë. Te, më duket se do ngelen për jashta. Bateria e këti telefoni që po inqizoj, mbaroj, është në të mbaruar,
Tjetri ka mbaruar, kaca ako, kushe di kush ka marrë telefon, që bëhet në një kështu, nuk e di. Episodi i dyshëm, sot nuk u dërgua se internet s'kam bateri s'kam. I kemi bërë këto muhabete si që diave të... Më duket se duhet futem në shkollë në një mënyrë apo në tjetërën. Se po futat pak të ndoken bateri nesër dhe pas nesër, se kështu si që kam nesur unë, më duket se pas nesër do shkoj në Berat, edhe pas nesër në Dark, jo në Drek. Kështu që kemi shumë rrugë për të bërë, por, se s'kemi bërë asë gjysmën e rrugës, por deri atëhere, duhet mbijetojmë e pare punës, bëjmë emision e dytë punës, kalojmë mirë e tretë punës, dhe për të bërë gjitha këto, do të kemi bateri, do të kemi internet, do të kemi 1001 halle që kam dhe unë rrugës, por e rëndësishme është të kalosh mirë, se po s'kalove mirë, pse bënd gjitha këto? Po kalove mirë, oh je, yeah, mirë apë që bënd gjitha këto. Më kujtua, e kam histori dhe, më kujtua një gruane me Malia, ja ti. Kaloja unë e tha, o që tha, që shki, tha, hëmë e tha, ajo. Më duke se shë japonezi, tha. Ska farë më duke të japonezi, japonezi një akshu. Wow, halo, vajtku, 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 wow, ha, ha. Jo me sy hapur sya një japonez, ata janë shqiptarë. Se si ju duka japonez, nuk e di, nejse. Nejse, i ka njerë. Kut vete dhe u potikim, bateria do maroj nesër s'ka emision. 7 herë njave emisioni, nesër s'ka më duket... Po pati, ju hape një televizori njërë, po, ta, po pati emision shikojë një normalisht. Po dhe pos pati u do vajgjëj emisioni nesër. Që ti be atje? Po ja, ha, kur zën halet, s'ke që i bën. Mirë, tani, i ka, ti ke po mos t'i ki. Ika. Shne, da futem shkollë besoj. Po si të futem, Raman, na dërgoni në ikshu, në një sugjerim. Si të futesh në shkollë? Si të apësh dyrët? E një shkollë e cila ruhet 24 orë. Nga hekurat e kohës së partijës. Një dritare të thyër, hodha gurin, edhe kur të vi poshtë, do kem dy fjelitar për të hipur lartë. Ta marë qantën apo vetëm të hipi njërë, të shikoj mos hapet nga brënda. Këte i s'ka kukur njërë ju. Po dhe jashtë, s'do flë. Hipa. Qantën e lash poshtë.